Tani është momenti i sfidës sonë. Kemi sfidën tonë shumë të njohur, vajzat e veriut me vajzat e jugut. Do të kemi sot një tjetër përballje, do të ftojmë dy super aktore tona, Rudinën me Delindën. Rudina! Ja, Delinda! Ja, Delinda nuk vazhdon shumë hiperaktive. Mi mbrëma Marina, mi mbrëma Jugu! Jugu! Unë, Marina Gjerasit, përshnes gjitha ta që ndjekin nga Barbulushi, nga Lufi, nga Tamara, nga... Bushati! Bushati, po, nga Bushati, e tjerë, e tjerë. Përshëndes, motra Leskoviku, Kukullimën! E Levanin, Cakranin, Strumin, Dervish, e kanë këto që t'jeni. Jo, Delinda, kopjove, pëse kopjove? Qa kopjove? Kopjove. Më falë që... Ti gjithmonë thua më do publiku mua, ka që thua. Po më do me publiku, si s'mu do, po... A përshëndetin nga shkumbini e si, për nga shkumbini e po. Okej, jemi... Jemi gati sot të më thënë? Super gati. Përshëmë Rudina ishte nga këtu dhe i këtu nishtë. A, atere, të gjotë, të gjotë. Fitonë Rudina. Fitonë Rudina. Vjen keqë. Okej, okej, e nisim, do të nisim e njerë me sfidën e parë. Cina është situata? Jemi në gomisteri. Unë jam gomistja që do të shohë makina tuaja se në shfarë gjëndje i keni bërë gomat, okej? Pa. Fitojme njerë me situatën e parë. Sije? Mirë, si kalove? Mirë, mirë. Samir nuk u bë ke pismi motor? Jo, i shoh vetëm kështu me frymë, i bëj të gjitha. Bravo. Ma shifa gomën se më shkon timoni i shtremt, jam si kështu. Ua, qa thumë, shumë e qa i ke bërë, moj. Kujtë? Shumë e paske ishë lullet fare makinës, moj. Jo, me jo, jo, e kam fjallin për gomen, moj, jo, se nuk ka lidhe me lullet, nuk ka vazo lullet. E shozojnë, smerë ke vesh, pa e shumë e qa i ke bërë, mi gocë, pa dhimset me, e ke bërë fush fare, moj. Qa kam bërë fush? Po ja kërë materia, mi se sa din drova, mi, qa ke bërë kështu? Po qa i të bërë me bakti e bujtësi këtu, fush, lullet, male, që ke, moj, motor? Ma ndrova i gomen. Vala, e disa po mëzim se se bëj këtë pun, e disi i rujë makinat unë, shi që i ke bërti? E rujë makinat ti, e? Po mëzim se të merë, po mëzim se të. E kuptoj, mëzim se të makina jeme, se e lo, ti me ma blenë, fakt. Po e di me di, se se kusha... Sa le bëjnë goma ti, motër, të rrasë parë, kusha ka blenë mu makinën? Ha pra se e lo, ti me ma blenë, fakt, duhet me thonë, ty logari se ku e marrë makinën teme. Po pra ndaj pusem, pra se kur e blenë vetë mëzim se ti e shi si e ke Oh, kusha ka blej makinën, unë bajka 4-5 punë, mi e fke menti mu. Vërtet ti? Po. Qa punon njerë? Shkoj mëra pa burit, ku t'ket punaj? A, e kuptoj, pas ke punën e rëndë, e varbë. Po pra, lullet e fushat e, hajtë, sa lek bajnë ti motër? 1.000 euro. 1.000 euro ka tërë goma? Se mi qa ka? Po t'ja ke menti tjera, me. Po burri jo t'pagoj 2.000 euro, me. Po normal me si ti dalë e shuaj pagun edhe 5.000 euro. Qaj e të folmi, qaj e të folmi. A me ta mame ke gjete peshk me a fut dikuja si? A di si a puna, një gjatë, nuk verë mund me që bjerë burin së qarona se këtës janë punë, muhabete grashë, unë s'kam nerva më marë. Burin tanë, bjerë këtës qarohen. Qaj e të folmi, qarohen me mund, do dalim jashtë e këtë. Me thonë të airbag, se më duhë marrë me ty, me thonë drejta, me? I prezojnë, le t'i rëgulloj ato ko, ma hajtë, qau. Kur t'vinë të shonë që i kam dy fjallë me te. Ik, my God, andej. Erdha, unë zëmëra, si e? Dhe shpia, mirë, halet. Mirë, mirë, mirë. Ma shala, kërë i se, bim zëmëra? Të dalë ndarke, të dalë ndarke, kam një fejes, pra ndaj u regulovak. Mirë, të keqë motra. Po që të përëmë se gjitha gratë merë do të sot për 8 marës që nga par punat. Pa u berë pisë, të keqë motra, mi shikot që kjo 4 gomat muan. Po, mi direk. Si kam? A, baba, po që i ke bërë, mo? Qa kam, mi motra, që i ke bërë? Po që i ke heqë lullet gjitha me. He, u thash mo se kisha qarë me. Lullet, ka motra në shvicion mu lakë, shikon Tjetën kështu në rrugë jërë, se kuptoj. Ty ka shpëtu zoti, se me këto goma kështu. Jo me normal, lecjo, a ma e kutim në shqiptat, ne ti më vetë një palë goma, në palë më motra kutim në me lule, pa lule, po ti gjëmot, do mi ndrotë qik ti muat. Po direkt pra tani, të pret puna. Më pret, për qësë më pret, hajtë, mi ndrotë 2 minuta e dhe. Po, do t'jap një palë tjera, janë përdorora 600.000 lek. Përdorora se s'ka... 600.000 Sa dhemet keqë, motra? Po 600.000 lek, më po të temë përdorërat, jo këto të rejat, të rejat bëj 1.000 e ca. Qa, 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 qa,
Të përdo, përdo, përdo. Nuk je mirë. Po më vjen se kështu më si Ali Vanosje. Po pse era pa herë dhe këtu, ë? Si dihet çmimet e gomave? Jo, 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 jo. Po do ta lëm, si duash. Jo, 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 e dua se e dua të jetë. Po për ty e kam. Me ul çik, me të keq. Po të vdes burri kështu. Ha, me të ka, i le të vdesin e të semës të me. Po të gjo, motrë, bemi qik me lirë, se s'kam. Po që të bëj, ja po ta hish fitimin tim 550.000 lek. Ha, kur të qaj ty, po 50.000 lek, se shullje me motra, me ulli qik me. Po që të bëj, tani, shko gjithë në i komis tjetër më lirë. Po s'ka me mirë me bukur se ty, u, më fretë sotin, më. Tu, të pështu lartë, tu, më bje, po. Po ta zemë për të mirën të ndë, ndroj këto koma, pa ku 550.000 lek, se ju kam pa që lëvizin me një makinë, edhe ti dhe burri, me i gjithë gjë burri, po se s'kemi me zemë. Po të gjegja, të japë motra 300.000 lek, do mi besht të katra. Dy goma t'i bëjon, këtë të parme. Ha, gjysë për gjysë, mama. Se aq bërë ato, se unë e di shumë mirë që ju gjysë me nësëmimi ke fitim. Me bërak punë e ti. Këta i përbatë se provoj e një. Shku ka mu me burat e vartës me motra, unë të ty. Ty të jo. Jo, jo, jo. Ha, shpiti me bejë qikë mu, atë keshë. Se gja, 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 gja. Oke, oke, hajte, do flasim, do flasim, shkoj një pi një gotu ja, ti të flasim. Ta marë që me të do mi besh? Po, ti bëtë, ti bëtë. Ama se po vjësja vilani. Kemi kaluar kështu në situatën numër 2, jemi në një agjensi turistike, të dyja Rudi dhe Deli do të vinë këtu, unë jam vajza agjensis që do t'i japë ofertat se qëfar mund kemi për momentin. Përshëndetje, zonjë, mirë se erdhët. Përshëndetje, a e mirë. Për më shku në ditë, me thonë drejten, jam e interesume, se për mal ma ka prujtu. Se? Ta njetën teme, ku do që kam kësuj krytë, kam pas ka i mal, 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 mal. Ha, e kuptoj, e kuptoj, po shoh që kemi oferta ideale, në fakt, në periud, për Maldive, për Dubaj. Ma, aty maje, Dubaj maje. Përqen, pa, pa, pa. Njërë fantastika është dhe oferta shumë su është e njërë fare. O? Po, 699 euro personi. Që të folme, i ka që bënë 699 euro? Pikërisht. Uaj, është rrufla të djerë foto në Instagram, mërë minutë për të sanë mërë se që ku ka shku. Përnotojmë maj për dy vetë atë. Ti përnotojë, okej. Super, nisin e keni me 14 marës edhe do keni dhe një shëqërues me vete. Jo, jo, falem njerës shumë, shëqërues kam burin, delim të pranë. A jo, se kuptove, një shëqërues për të reguar gjithë vëndet e Dubai, duaj që se njini. Jo, maj motër, se nashëve është rrufla, ma ne rritë të hapë fjalë pas të malin zatë. Kola. Kola? Po. Po më delë që keni qenë, a, pra ndesë dash kështë shëqëruesë, nëse keni qenë një herë. Kush ka keni herë, me? Po ti me bashortin, a jeni tijgja juve? Unë tijgja. Se kemi në tijgja? Tijgja është e shrufla, mëj. Ka kenë frani e me tijgjën Dubai? E ka që tijgjën para meje? E bandë me kësë të thu, ku atë më qua? Jo, jo, se e shoqë që ka blokuar sistemi, jo, i shqipë shqipër detin e plajin. Ik më i mle, ha, pajzë. Përshëndetje, zonjë, mirë se erdhët. Përshëndetje, me motra, si të ka, mirë. Mirë, mirë, faleminderit, edhe ju duke një shumë mirë. Jeni gati për pushime, do me thënë. Gati me motra, po ja kam parë tu në TikTok-u që thotë, kam të Dubai, habibi, kam të Dubai. Edhe ti për Dubai, do me thënë. Edhe kërë që a qefë të shkoja me atë e të rolakun tim, thashtë e ne kemi berë grobë, që janë të sema, zharës, darzez. E kuptova, e kuptova. Hidrovor, pishporo, i kemi berë grobë, do me dhe në përshkure, andej me toma të selës. Oke, ta një provoni në Dubai. Ta shie, qefi ma ka të vetë në Dubai. Gjo, 699 euro është. Që e ka i qikë si shtrejt? Po, jo, më i zojnë që thua, nuk është sezon atje, pra ndaj është ka i shlirë. Jo, jo, është si... I këdhe gjitha, është komplet ultra all inclusive, e ti gjithë shka. është si shtrejt, qikë si shtrejt me motre, po, di gjotë, ashtë dhe kam një dy pjëtë, jonë se më porosit i burim shpi, që ti s'qarojmë, ta shi valigjet, përfshin aty që të marim në me vete, se mund të blim në gjelë për tjeve. Po, ju bagajën e keni për të marim me vete, dirë në 20 kg, keni për t'i mbushur mirë valigjet. Po, mi, më tepër? Më tepër të paguani ekstra në aeroport. Qartë, e kuptova unë. Digjo, më tre, po, kur të vemi atyën e pëshemë në Dubaj t'hipi, vazaj ga milje se të bërmë në një këshu gjiro. Po, po, po. Të kërinëmi në vërera, ndej. Êshtë 200 euro personi, për shkuar aty është fantastike. Hani dhe drek, edhe dark, shini dhe ato balerinat, kështu që ta sugjeroj. Do me dhe 600 sa dhe këtëti, 699, po. 699 edhe 200 ekstra? Një, kjo është nëse ke dëshirë të shkosh atjene. Qarë, do me dhe në eshtë
plus që nuk e keni brenda në paket. Po plus. E, kuptoj, motra. Po ke shumë mënda ti që mund të shosh, është dhe Burj Khalifa, nëse së pëlqen kjo, provojmë Burj Khalifa. Qartë i kam parë në TikTok ato tëra video, ti kam parë. Po prapo, me qenë se po shkon. Gjive, Burj Khalifa shumë 300 euro, po ke dhe një drekt për fshirë atje. Shton dhe 300 euro. Do me the që të ngjitje me atje në Burj Khalifa? Po, po ku ka më bukur pra? E, bukur e, po dole 300 euro, a? Personi. Qartë, motra. Ta shi, kish njëm dhe një pyetje të fundit unë. Tani e fundit, jo më pak e rëndësishme se këto që të pytam, po. Ate taksi që do vi do nga marri, ne nga shpia, nga qoj në aeroport, e keni brenda ju? Nga këtu, nga Shqipria, po thua? Jeme nga shpia që ta qoj ati në aeroport. Jo, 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 më vjen keqë, paguani vetë, shtu i të kemi me taksin tua, jo, po. E pagoni vetë? Sigurisht. Do me dhe ne paguem ne? Po, sigurisht. Ju vetëm 690 euro za të qoj ati dhe të dhujem kokën. Po, mizojnë, po. Tani që të themë, unë po të ndimoj që t'jabë dhe saj gjyra tjera. Jo, ti s'ke që amë thuan mua, po unë ju kam dhirë, muna agjensi turistikë. Po s'ke një usë të kërka ishë pasjelëshme? Qofë shenderuar e respektuar dherim dhe ta. Përfundimisht, unë po i bëj vetës një paket për në Dubai, po i ki vetë.